Some people want it all, but I don't want nothing at all. Emri i tij mund të tingëllojë pa njohur për një pjesë të mirë të shqiptarëve, por Egert Pano, artisti me origjinë shqiptare, është i vendosur të shtrijë karrierën e tij muzikore edhe në Shqipëri. Instrumentist, këngëtar dhe pedagog në një nga universitetet e Romës, Pano ja ka dedikuar të gjithë jetën e tij muzikës. Ai së bashku me prindërit e tij, të dy instrumentistë, kanë emigruar drejt shtetit fqinë 24 vite më parë. Pas vitesh të tëra në shkollë, sot Egerti më në fund po punon për të publikuar albumin e tij të parë në gjuhën shqipe dhe ato italiane. Për më shumë, ne patëm mundësinë të intervistojmë Egertin gjatë qëndrimit të tij të shkurtër në Shqipëri, ku rrëfeu të gjitha projektet e tij të ardhshme. Egert, përshëndetje, falenderoj që gjete kohën për të ardhur dhe për të folur me ne për projektet e tua më të fundit. Faleminderit që më ftuat. Keni ardhur në Shqipëri pas ju jeni shumë vite që jetoni në Itali, pra praktikisht ju mund të quheni italian. dhe italian po me zemër shqiptar gjithmonë. Po. Ky nacionalizmi jon është është sidomos për shqiptar që largojnë nga Shqipëria për kaq shumë vite si unë, kam 24 vjet që jam andej unë për Shqipërinë, kam një mall shumë i madh dhe e dua shumë Shqipërinë. Çdo herë që shikoj një flamur shqiptar, sigurisht. Gjaku, Vlone, është dhe vërtet. I po 24 vite në Itali dhe ju po përpiqeni të promovoni veten dhe në fushën e muzikës, pra ju keni dhe keni ardhur jeni kthyer në Shqipëri, pra mendoni që është e nevojshme ta bëni këtë promovimin këtu në vendin ton, ku ju fare mirë mund të përqendroheni mbase në Itali edhe të keni një karrierë atje të konsoliduar, sepse ju unë kam dëgjuar dhe do të dëgjojnë dhe shikuesit që jeni një këngëtar shumë i mirë. Faleminderit shumë. Është shumë rëndësishëm, është shumë rëndësishëm personalisht dhe pse mos të promovoj veten time edhe në Shqipëri. Në Itali andej kam të them pak historinë, kam filluar të studiuar piano në fillim, kitarën pastaj, se kam të dy prindit muzikantë dhe për këtë s'kam një tjetër rrugë. Në vërtet babi im nuk deshte që unë të bësha muzikant, sepse di që kjo punë është shumë e vështirë edhe nuk deshte në fillim, por kur u bëra pak më i madh, u bëra adoleshent, unë rria 4-5 orë në piano, edhe 4-5 orë në kitarë, duke luar kitarë, sepse nuk kisha një rrugë tjetër. Pastaj kur mbarova liceun, vazhdova në Universitetin e Muzikës në Romë, për fakultetin kanto. Po dua të them që andej studiohet kanto moderno. Nuk është kanto klasike si këtu në Shqipëri, se di që këtu në Shqipëri nuk akoma nuk kanë filluar shkollë për muzikë moderne. Aty ka edhe unë kam mbaruar në fillim këtë fakultetin për kanto modern, kam studiuar me shumë maestro të rëndësishëm në Itali, sidomos kam studiuar me Rosana Casale, kam studiuar me Grazia Di Michele që punon në Amici në Itali, kam studiuar edhe me Rosa Rodriguez që ka përgatitur Georgia, kur Georgia ka fituar festival në 95 në festivalin Sanremos në Itali. Plus pastaj mbarova këtë diplomë, mbajta në konservatorin në Frosinone, ku kishte edhe një tjetër kurs për muzikën moderne, për kanto moderne. Edhe isha akoma ria në atë kohë, kisha 23-24 vjeç, thash pse mos ta marr edhe një tjetër diplomë, se në jetë nuk e diet si të vijnë gjërat, edhe fillova u futa edhe në konservator aty. Mbarova edhe atë. Mbas shumë vite, pastaj mendova të merr edhe një specializim. Këtë herë fillova për kanto jazz, jo për kanto pop. Këtë vit është viti i fundit, do mbaroj dhe këtë diplomë dhe këtë specializim në kanto jazz. Nuk është e vërtetë që në jetë nuk mbaroj të kur të studiosh. Po unë tani po promovoj dhe CD-un tim, albumi që do të dalë, shpresoj në muajin tetorit, do të dalë në dy gjuhë, në shqip absolutisht, që është shumë e rëndësishëm për mua si të thash në fillim, po edhe në italisht se. Unë e dua shumë Shqipërinë, por është e vërtetë që unë dua shumë dhe Italinë. Dhe Italinë se kam 24 vite aty, unë u bëra burrë në Itali për këtë. Edhe Italia e kam shumë gjanë si vënd. Por Shqipëria kur vi këtu është kështu, po. Ju do të bëni albume në dy gjuhë, kush ka punuar me tekstin e këngëve, apo ti shkruan tekste, apo ti ke thjesht të pjesën e të kënduarit? Atere, mendja që është sfidë më vete dhe kjo përshtatja e dy gjuhëve, shqip dhe italisht? Është pak e vështirë kjo gjë, se gjua italiane është një gjuhë neolatine, edhe është gjua ku këndohet me gjithë, me shumë melodi, se Italia është vendi i bel canto, ku këndohet me shumë melodi. Dhe më thënë që gjua italiane është shumë e përshtashme për të kënduar.
Gjuha shqiptare është pak më egër, se kemi shumë, kemi 36 letra, nuk kemi 21 si ka gjuha italiane. Por, unë vendosa që do ishte mbas festivalit që, që bëra në dimër, në RTSH, festivalit për Eurovisioni, mbas atë e menduam me producentin tim të bërim se dion dhe në Shqipë. Pse mos ta bëjmë dhe në Shqipë, do e bëjmë absolutisht. Ma konsumove dhe këtë pyetje dhe të dilja këtu që ti ke qenë fakt pjesë e festivalit 54 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar me këngën Mos Ik. Një rrymë që sipas jush ishte mbase jo e përshtatshme për këtë festivali. Kjo është një pyetje shumë interesante. Është vërtet që kjo un personalisht nuk jam as si muzikant as si këngëtar, nuk jam aq shumë jazz. Unë jazzin e studioj pse më duhet personalisht si informacion, më duhet për të jem akoma më i pjekur muzikisht, si muzikant, duhet të jem më i pjekur, se muzika jazz ka shumë gjëra të bukura që po lidhen me muzikën pop, e bëjnë muzikën pop pak më elegante, e kuptove? Edhe për këtë unë them që kënga Mosiku, unë e shkruajta kur fillova duke studiuar jazzin, edhe kur ula në pianofortë edhe fillova ta mendoja këngën, kënga më doli kështu. Se është normal, kur studion 4 personë në ditë muzikë jazz, është normal që pastaj dora në piano të del ashtu në atë mënyrë. Dua të përshëndes e të falenderoj zonjën Rjeta Sina që ka kompozuar tekstin, ka shkruar tekstin e këngës. Që vite mbrapa se kjo këngë ka dalë, unë kam shkruar në vitin 2011, mendoj. Por jeta ime vati në një tjetër, po shkonte në një tjetër direcion, në drejtim në atë periudhë. Edhe sigur këtë këngë unë lasht me mbyllën në dollap. Më shkuan shumë vite, thash pse mos ta marr prapë këtë këngë, pse mos ta orkestroj, pse mos ta paraqit ke festivalin në Shqipëri. Kështu ka ndodhur, edhe erdha në shtator. Edhe të them një gjë shumë interesante, kur erdha në shtator, erdha ditën që Shqipëria fitovi Armeninë 2-1, po flas për futbollin, edhe që Shqipëria kualifikua në Europian. Sa zbrita nga avioni, ishte feste madhe në aeroport, gjithë njerëzit që përshafoni. Thash, po çka ka ndodhur këtu? Pse përshafojnë gjithë? I thash policit, çka ka ndodhur? Kemi fituar. Po çka kemi fituar? Kemi fituar Europën. E më përshafovi dhe mua. U bë fest në aeroport, i thash, do të policit na dokumentat. Ai pa njëherë kështu, shpejt. Ai është shqiptar, tha. Po shqiptar, ec fut. Domethënë ka isha i kënaqur ose po vija për një gjë e mirë, e bukur për veten time, po isha aq më i kënaqur se Shqipëria kishte kualifikuar për Evropën dhe që edhe e tregoj me shumë emocion gjithmonë këtë gjë. Pastaj kur erdhëm në Tiranë, s'kishte vend, unë në këmbë erdha, se ishte trafik, gjithë njerëzit për rrugë dhe shumë bukur, e kam gjithmonë shumë gjanë atë moment. Po, përgjithsisht çfarë rrymash praktikon, duke qenë se ti ke marrë në fakt gjithë ato drejtime dhe me shkollat që ke bërë, po cila është ajo rrymë, ajo lloj, ai karakteri që ti të identifikon në muzikë, që të përfaqëson? Edhe kjo është një pyetje shumë e rëndësishme, shumë bravo ti, se po bën pyetje shumë të rëndësishme. Unë kam shumë direcione, kam studiuar si më the, dhe ti kam studiuar shumë gjëra, po unë jam pop. P-O-P, dhe me thënë jam melodikë, më pëlqen muzika melodike. Nuk të kesh probleme me që të fyshë në zemrat e publikut shqiptar, ma me mërëndja se ne na pëlqen shumë ritmi dhe duham të kërcejmë. Shpresoj se jo, për kam studiuar edhe muzikën rock, edhe më pëlqen shumë Sting, më pëlqen U2, më pëlqen Police, Robbie Williams, po pastaj më pëlqen muzika amerikane, më pëlqen shumë Stevie Wonder, Alicia Keys, Anastasia, Whitney Houston, që them, kjo është backgroundi që kam në... Edhe në këngët time dëgjohet që unë vi nga kjo direcion, kuptove? CD-u ka 10 këngë, janë 3-4 pop rock, 3-4 melodike që më pëlqejnë shumë, edhe 3-4 janë pak jazz, pak R&B, dhe me thënë, në CD-u kam shumë gjëra brënda për të ju treguar. Po, jam kurioze të ditë këngët që do të dëgjojmë tek disko. Ju keni
Do të thënë janë të gjitha këngë që mbase janë krijuar pa ndonjë qëllim veçantë apo thjesht për të pasuruar atë CD-n, apo ka këngë që janë nisur nga jeta juaj apo mbase nga përvoja juaj. Absolutisht është një gjë shumë e rëndësishme për mua. Do të thënë kur unë nuk përjetoj një gjë, nuk di ta shkruaj. Mua kënga më del vetë kur vetë jetoj një emocion. Po nuk jetova asnjë emocion, unë nuk di të shkruaj. Çfarë të shkruaj? Për mendimin tim kënga, muzika është një art shumë i rëndësishëm, se është ajo që të prekën zemrën. Për mendimin tim këngëtari i mirë është ai këngëtar që kur këndon nuk i jep shans publikut të ndryshoj shikimin. Se do të thënë që të shikon edhe mbetet fute në botën e këngëtarëve, po edhe fillon një bashkëpunim me publikun. Edhe atëherë publiku, edhe personat e publikut do thonë, do të nuk më vjen shqip, do të mendojnë gjithmonë. E kuptove? Edhe kur njerëzit, edhe kur publiku përjeton atë që jetove ti, thonë, edhe mua më ka ndodhur kjo. Atëherë këngëtari ka bërë, e arriti qëllimin që kishte. Si është një ditë e juaj në Itali? Ju ku jetoni? Unë jetoj pak më poshtë Rom, 30 km më poshtë. Si është një ditë e juaj në Rom? Unë jam edhe, nuk të thash, por jam edhe pedagog për kanto moderno, se kam mbaruar këto dhe kam dhe jap mësim për kanto moderno. Dhe dita ime është gjithë ditë muzikë, që nga ora 9 mëngjesit deri në orën 9 darkës. Sepse jeta e ëndrave, mua më pëlqen shumë muzika edhe. Është jeta e ëndra, por do të them këtë gjë është dhe një jetë me shumë sakrifica. Nuk është kështu e lehtë si se mund të duket që është që po ti je këngëtar, ti je artist, kush e di sa bukur është. Nuk them që nuk është, por është e vërtetë që edhe kur punon, edhe kur bën një këngë, është shumë punë. Sidomos kur punon me muzikantët, atëre, se unë e shpërndaj këngën time me muzikantët. Se unë kam një mendim, po kitaristi mund të ketë një tjetër mendim që edhe e vlerëson akoma më shumë këngën. Atëre, pse mos i them, si e mendon ti këngën, si ta bësh ti me pozicione, me akorde, si e mendon, bëhe, unë veti them, bëhe sa tjetë më mirë për ty që e kitaristi dhe për mua, nuk i them, jo, du ta bësh në këtë rrugë. Se kitaristi mund të ketë një mendim muzikor më interesant është sa timi, nuk jam unë zoti në tokë. Për këtë, muzikanti i le shumë të lira të mendojnë edhe ato vetë si mund tjetë kënga e bërë më bukur, kuptove? Edhe pastaj është ana teknike, se në basë që ka këngën e shkruajtë, e kompozove, orkestrove, e regjitrove, është ana teknike. Ajde rri me teknikën në studio, 8, 9, 10 orë, pritë se bateria nuk punon mirë, ato pjate nuk shkojnë mirë, pritë se arqet, është një punë shumë e lotëshme. Unë e bëj me shumë qef, por është e vërtet që kur dëgjon për 7-8 orë muzikë në kufje, vesh i lodhet. E, po të duke është dhe që je si perfekcionist, pra që kërkon më të mirë. Ua, më ka frikë tekniku, më ka frikë tekniku, pëse kur futem unë në studio me teknika, i thë, bo, erdi gerti, më thotë. Sepse ja jam profesionist, por mendoj që është dhe respekt për publikun. Unë nuk mund t'jap një këngë, nuk mund t'a mbaroj këngën nëse nuk jam i knaqër unë. Se po si jem t'i knaqër unë, do jetë i knaqër asë publiku. Është respekt. Ato gjëra që, ato këngë që unë do ndaj me publikun, duhet t'jenë 100% të mbaruara, të knaqëm vetën e të knaqër publikun. Nuk është një punë vetë për mua, është një punë dhe për publiku. Publiku nuk mund më thotë, zdo desha kur të publiku thotë, a, bëri këngën, kotë më kotë. Kënga duhet realizohet nga fillimi deri në fund. Që kur ta kesh në melodi në piano, deri kur ta mbarosh me orkestrimi, me master, me foto, me që të themun, gjithë ka një CD. Në fakt, e Gert ke në YouTube, nëse kërkoni emrin e Gert Pano, do të mund të gjeni edhe video covera të tuat, që në fakt janë më shumë si videoklipe, se po kalujem prapë të perfekcionizmi jotë, që kërkon më të mire dhe ishën të realizuar shumë mire dhe me profesionalizm. Për posë pjesët që kështë gjithur këngë, janë këngë shumë interesante, që në base i afrohen më shumë edhe natyres tuaj, pra ju e praktikoni shpeshtë, ose nuk e di, sepse në Shqipëri nuk janë dhajshtë përhapur, apo në Itali funksionojnë, apo ecin këto video të cover në YouTube? Ecin. Unë kam bërë këto videoklipin e
kam bërë If I Got You, Alicia Keys, është cover. E kam bërë pse e kisha shumë gjang këtë këngë. Edhe në vërtet kam shumë nxënës që i këndonin këtë këngë. Atëre thash, po prit njerë, pse s'ta bëj dhe unë njerë? Prita, e fola me producentin, tha, mirë, tha, bëj një video cover, se do jetë një gjë e mirë dhe për promovimin e albumit. Tha, duhet një video cover edhe për ty. Për këtë e bëm, doli shumë bukur për mendimin tim, shpresoj që t'ju pëlqejë edhe ju në shtëpi, e bëra, e menduam shumë, ku ta bëjmë, ku s'ta bëjmë, në duhet një pianoforte, ku është location për ta bërë më mirë, edhe ajo është një punë shumë e veçantë. Të them një tjetër gjë, më falë që po shkojnë një tjetër bizet, por videoklipet sot janë të rëndësishme. Unë flasë edhe se gjithë nxënësit time, është në YouTube, është një gjë shumë e mirë që çdo nxënës që un kam, për shembull, ato i bin pianos, këndojnë edhe marrin celularin edhe bën një videoklip vet. Është shumë konkurrent sot. Edhe kush ka 14 vjeç, që është i vogël, po i bën gjëra shumë bukur, unë shikoj vet shumë adoleshente që këndojnë shumë mirë, i bien shumë mirë. Edhe çuditem, edhe kanë 80.000, 90.000 like apo klikime. Kemi sot në këtë periudhë muzikore kemi shumë konkurrencë. Po duhet dal këtu. Është dhe një tjetër gjë që nuk më pëlqen fare. Nuk flas vetëm për Shqipërinë, po flas në gjithë botën. Videoklipet sot janë të rëndësishëm. Po, nuk them se jo, jam dakord. Por më duket se shfrëzohet shumë vajza. Kjo nuk më pëlqen. Çdo videoklipe, nuk po them për gjithë këngët, po për them për ajo anë komerciale. Pse ta shfrëzojmë gocën kështu? Pse në një videoklip komercial duhet të jenë 10 goca pak të veshura? Pse? Të veshura, është pak një objektivizim i figurës femërore. U thash pak të veshura, se duhet të them kështu. Nuk ka nevojë. Muzika është një tjetër gjë. Muzika është ajo gjë që niset nga shpirti i këngëtarit, i autorit, edhe shkon ke shpirti i publikut. Nuk kemi nevojë të shikojmë 10 goca shumë të bukura, shumë seksi, që edhe mua më pëlqejnë sigurisht, jam burrë dhe unë, por them vetëm që nuk kanë lidhje me muzikën. Muzika është tjetër gjë. Muzika është ajo gjë që kur ti e dëgjove kënga, sidomos është një gjë që kur ti e dëgjon të ta kesh në zemër gjithmonë. Një këshill që un ndjem të them edhe nxënësit tim edhe publikut që na ndjekën, mos i shikojnë këto videoklipe sikur janë shumë të bukura. Se në vërtet janë, po nuk është muzika. Muzika është një tjetër gjë. Më fal që ju thash, po nuk e mbaja dot të gjë si pedagog, ja them gjithmonë edhe gjithë nxënësit time. Ju në fakt keni kontakt gjatë gjithë kohës edhe me student, ju punoni si pedagog, po nuk e di sa janë çpjesë zënë mbase studentët tek projektet tuaja ose tek albumi, sepse më vërmendja që studentët duhet të jenë dhe janë natyra të ndryshme, karaktere të ndryshme dhe është kënaqësi mbase dhe mëson prej tyre. Ktu po mos bëllon një gjë. Sepse un kam një kuartet, ta themi kështu, kam 4 nxënës time që bënin mësim single. Po pastaj un i formova në një kuartet. Edhe kam bërë të grup që kanë emrin Six Fines. Edhe këndojnë të katërta bajan, sigur si të them unë Spice Girl. Edhe i kam shumë gjanë, edhe mendoj që në CD-un do i marë, do e bëjmë diçka bashkë. Ato akoma nuk e dim. Po të tjera gjëra, që bënë ti për shumë përveç muzikës? A kjo është vetë një pasion njoti, profesion njoti, i e dedikuar i gjithë i muzikës? Me gi, ku do rrim? Qa do më pyes? Jo, personal unë në këtë moment i jetëstime nuk kam... Jam shumë i zënë me anën artistike dhe jam mirë, jam single. Edhe që nuk e mbyll derën, do me thënë, po erdi, unë do e presë. Por, akoma nuk erdi, nuk e di që do bëjtë. Shpresoj të vi edhe po të vi shqiptare, do jem akoma shumë i knaqur se... Jo, është e vërtet unë. Për gocat shqiptare kam një dashuri e madhe, pse
Nuk e di është gjaku, nuk e di, por gocat shqiptare kanë një gjë shumë, jo një, nuk di ta spjegoj çfarë kanë që po janë gocat shqiptare. Pik, edhe nuk ka edhe në Itali plot goca të bukura, absolut ka, por me përmendim është gjatë, të spjegoj që është gjaku, është gjaku, kështu. E po femrat rrihen pastë nga meshkujt që merren me muzikë. Ashtu? Po, besoj se po. E. S'më ka shkruar asnjëri deri tani. Pastaj kur të më shkruaj do të them, po në këtë moment, si të thash, jam i zën me gjithë CD-un, me albumin, me studimet. Po të vi do e presë. Soj të vi. Me që ti ke kohë, tani ti do i përkushtohesh muzikës, e të më shpresoj shumë që të teci. Edhe me albumin tëndë, ti e i mirë pritur, kur do herë në Shqipëri, po e po këtë sa kam dorë unë, ti do vish. Po, sa herë që të kesh projekte të reja, më shpresoj që të vish për sëri edhe të flasësh me ne, kur dali albumin e demi të parë që ta marim e demi në pritje që ta të gjojmë. Kështu që ne të presim për sëri, ti do shkosh në Itali nesër? Nesër do nisëm, në Itali kam, si thash, kam provime në konservator, kam shumë gjëra për të bërë, por ju premtoj që do vi prapë, do jetë kënaqësi shumë e madhe për mua të shpërndaj gjëra time bashkë me ju. Ti në fakt gjithë jetën ja ke dedikuar muzikës, edhe unë kam vetëm një urim për ty të këndoft shpirti gjithë jetën, siç thon shqiptarët. Edhe të uroj shumë sukses. Faleminderit.